Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha të martën se u ka ofruar një plan 5 pikësh diplomatëve perëndimor për shtensionimin e situatës në veri të Kosovës, që përfshin edhe organizimin e zgjedhjeve të reja në 4 komunat me shumicë serbe. Ai tha se hapi i parë është vendosja e sundimit të ligjit në veri të Kosovës që do pasohej nga ulja e pranisë së forcave të posaçme të policisë. Grupet e dhunshme tërhiqen menjëherë nga territori i Kosovës dhe ndalohet çdo akt kriminal kundër institucioneve të Kosovës. Në bazë të parimit të proporcionalitetit, prania e forcave të policisë së Kosovës në 3 objektet komunale në veri të Kosovës do të zvoglohet në përputhje me rrethon. Sipas planit të kryeministrit Kurti, policia e Kosovës dhe KFOR-i apo Euleksi do të kryenin vlerësime të përbashkëta të sigurisë çdo 15 ditë për të garantuar një mjedis të sigurt dhe parrezikshëm për të gjithë, si dhe për të mbështetur masat e sundimit të ligjit. Qeveria e Republikës Kosovës do të koordinohet me gjithë aktorët dhe do të shpallë zgjedhje të parakoshme në 4 komunat në veri. Zgjedhjet e reja duhet të organizohen në një atmosferë zgjedhore të lirë, demokratike dhe të papenguar liberale. Ai tha se ka propozuar që Kosova dhe Serbia të rikthehen menjëherë në dialogun e ndërmjetësuar nga Brukseli dhe udhëhecit e të dy shteteve të takohen në Bruksel gjatë kësaj jave. Përfaqësuesit e Bashkimit Evropian dhe shteteve kryesore perëndimore që u takuan me kryeministrin të martën nuk komentuan planin e paraqitur prej tij. Tensionet janë të larta që nga 26 maji prej kur grupe qytetarësh serb po protestojnë duke kundërshtuar vendosjen në zyra komunale të kryetarëve shqiptar të dalë nga zgjedhjet e 23 prillit që u bojkotuan nga partitë politike serbe. Të hënën e 29 majit, protestat u përshkuan me dhunë nga e cila mbetën të plagosur 30 pjesëtar të forcave paqëruajtëse të NATO-s. Policia e Kosovës arrestoi të martën një pjesëtar të komunitetit serb në ndyshimet për organizimin e sulmeve ndaj forcave paqëruajtëse. 3 pjesëtar të policisë së Kosovës janë lënduar gjatë operacionit, shkroi ministri i Brendshëm Xhelal Sfeçla, sipas të cilit i arrestuari Milon Milenković Lune është një nga udhëhecit e formacionit kriminal mbrojtja civile dhe prijës i, siç tha ai, bandave kriminale që ndër vite kanë terrorizuar qytetarët, kanë sulmuar pjesëtarët e policisë së Kosovës dhe institucionet e Kosovës. Grupe e qytetarësh serb që u mblodhën në veri të Mitrovicës për të kundërshtuar arrestimin, hodhën gur mbi pjesëtarët e policisë. Që nga fillimi i krizës në veri, diplomatët amerikan dhe evropian kanë kërkuar që Kosova të largojë menjëherë njësitë e posaçme të policisë, si dhe kryetarët e komunave nga zyrat në veri, ndërsa Serbisë të ushtrojë ndikimin e saj për largimin e protestuesve dhe për të siguruar pjesëmarrjen e serbëve në zgjedhjet e reja të mundshme në zonë, si dhe të ulë shkallën e gatishmërisë ushtarake të shpallur më 26 maj. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian thanë se palët do të përballen me pasoja nëse dështojnë të përmbushin kërkesat. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha të hënën në mbrëmje në një intervistë në Beograd se tashmë është ulur shkalla e gatishmërisë, por në afërsi të kufirit me Kosovën ka forca të mjaftueshme. Ai tha se tani është koha që Prishtina të fillojë me procesin e themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, që është edhe kërkesë e diplomatëve perëndimor. Javën e kaluar, kryeministri shqiptar Edi Rama tha se i ka dorëzuar presidentit francez Emmanuel Macron dhe kancelarit gjerman Olaf Scholz një projekt statut të asociacionit. Unë propozoj është që kryeministri Edi Rama këtë draft statut për pakisat kombëtare t'ja prezentoj presidentit të Serbis, Aleksandar Vučić, më së largu në takimin e radhës të Balkanit të hapur për shqiptarët në Preshev, Medvegjë dhe Bujanos. Të dy kryeministrat pritet të takohen të mërkurën në Gjakov në mbledhjen e përbashkët të qeverive të Kosovës dhe Shqipërisë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.